Si pres në realisht jetë qeverisja në Prishtinë, pra në një koalicion me PDK? Realisht, ata edhe pse kanë koalicion me PDK, akoma nuk e kanë shumicën në kuvendin komunal. Janë në koalicion me PDK, atë ditën kur është bërë zgjedhja e kryesuesit kuvendit, ka qëndruar, do më thënë ka votuar për edhe përfaqësuesi i Nismës dhe i Lëvizjes për bashkim. Do të thëtë gjitha këto bashkarisht, po prapë nuk e kanë shumicën. Ju duhet edhe një subjekt. Ajo çfarë pres, realisht është pritjet i kam tulta. Kam frikë se do të jenë vitet humbura për qytetarin e Prishtinës. Pozita e kryetarit të Prishtinës për pos pozitë menaxheriale kërkon edhe një fuqi politike. E si duket këtë fuqi politike kryetari tanishëm nuk e ka as për brenda subjektit vet, e lere me partnerët e koalicionit.